Çmimet e naftës të dielën kanë shkuar deri në 1 euro e gjysmë për litër, ndërsa çmimet e benzinës deri në 1 euro e 48 cent. Në periferi të Prishtinës, në disa pika shitse të derivateve, dallimi i çmimit në shitje varion deri në 8 cent. Rrobat nuk janë për këtë standard, po krahasoj me vendet tjera të Ballkanit, mirë është Kosova, nuk është keq me çmim. Besoj që ka vend më përmirësu, po për momentin nuk ka që janë edhe shumë nalt. Nga Lugina atje janë çmimet shumë të nalta. Për Kosovë, më duket këtu janë apete mirë. Në krahasim në Gjermani, Austri, që shkena ardhën i kena paguajtën afër 2,10 €. Para dy javësh, Ministria e Tregtisë ka vendosur për marzhën maksimale të fitimit për shitjen me shumicë, 2 cent për litër, ndërkaq për shitjen me pakicë, 12 cent për litër. Vendimi është bazuar në monitorimin e rregullt të çmimeve në tregun e produkteve të naftës, evidencën ditore të pranuar nga dogana e Kosovës, si dhe raportet e përditshme nga inspektorati i tregut, lidhur me çmimet e shitjes me shumicë dhe pakicë të produkteve të naftës. Meq rast është evidentuar një rritje e çmimeve, e cila nuk reflektohet nga lëvizjet e çmimeve në tregun botror. Nga inspektorati i tregut, nga Ministria e Tregtisë, në një përgjigje për ATK-n, kanë thënë se nga kontrollet e inspektoratit të tregut në bashkëpunim me ATK-n, rezulton se 4 operator nuk kanë respektuar vendimin në tërsi dhe ndaj tyre është iniciuar procedurë në gjykat. Nga inspektorati i Mintit, kanë konfirmuar se ditëve të fundit ka një rritje të çmimit të furnizimit, por kjo situatë nuk mund të keqpërdoret nga bizneset që tregtojnë derivate për t'i rritur çmimet jo proporcionalisht me çmimet e furnizimit. Fadil Berjani, kryetari i Shoqatës së Naftëtarëve të Kosovës, i ka thënë në RTK-s se vendimi i Mintit po respektohet, derisa ka konfirmuar se gjatë ditës, çmimet në treg kanë variuar. Dizeli 1,42 cent deri në 1 euro e gjysmë, benzina 1,42 cent deri në 1 euro e 48 cent. Berjani ka shtuar se çmimet janë të larta për standardin kosovar, por që këtë e përcakton Berza dhe organizata prodhuese.